Albania Judo Kudokan është shpallur fituese e turneut të 11 ndërkombëtar Nën Tereza, zhvilluar ditën e djeshme në Shkodër. Sportistat e ekipit të Vllaznisë dhe të Vau Desi, që janë pjesë e kësaj akademie, kanë merituar më shumë vende të para se të gjithë ekipet e tjera pjesëmarrëse në këtë turne. Ai është shënditur në vend të parë në fund të turneut, duke lënë në vend të dytë dhe të tretë ekipet kosovare të Kastriotit të Ferizajt dhe Trepshës së Mitrovicës. Ndërkohë që pjesëmarrëse, përveç ekipeve shqiptare dhe atyre të Kosovës, kanë qenë edhe të gjithë ekipet e Malit të Zi, si dhe ekipe nga Bulgaria e Bosnia. Por e veçanta më e madhe e ka qenë pjesëmarrja për herë të parë e ekipit të Partizanit të Beogradit. Në lidhje me këtë turne, organizatori kryesor i tij Anton Shkoza ka thënë se më shumë rëndësi se çdo gjë tjetër, ka misioni për të cilin organizohet ai. Sot është martë, po përveç një turneu në Tereza, është një martë. Edhe e veçanta është se bëhet gjithmonë për fëmijë. Po gjithashtu me veçanta është se ky vit është edhe viti i shëndimit në Tereza, tashmë shëndetore në Tereza. Edhe një kosisht, si gjithmonë, tipo me jetë mesazhe bashkëpunimit, komunikimit, po më tepër të shërbimit ndaj njëri tjetrit, ndaj komunitetit, edhe më tepër ka vlera edukative njerëzore, si sa vlera të egos e të një medaljet. Turneu ka qenë për moshat nga 8 deri në 15 vjeç dhe në të kanë marrë pjesë 200 sportistë të ekipeve të ndryshme. Gjudistët e Albania Judo Kudokan kanë zënë më shumë vendet e para se gjithë ekipet e tjera dhe në fund janë shpallur fitues të turneut të 11 ndërkombëtar Nën Tereza.